Top Tirana Open, turneu ndërkombëtar të taekwondos në version New World, I cili këtë vit ka edicionin e tij jubilar, ato të 5, ka kapërcyer të gjitha pritshmërit për sa I përket pjesëmarrësve. Organizatori I këtij turneu, kreu I klubit të taekwondos Top Gym Sport, Leo Capri. Ky turneu është ndruar në pak vite në turneun madhor të këtij sporti në Shqipëri. Madje edhe të gjithë arteve marciale, si dhe posunohet edhe shndrimi I tij në një turne të rëndësishëm ndërkombëtar. Ky turne nga dita në ditë është duke u rritur. Në këtë turne ka patur një pjesëmarrje shumë të madhe, ku mund të themi që është pesëfishuar, si nga numri I sportistëve, gjithashtu është rritur edhe niveli teknik në këtë turne, por jo vetëm, edhe nga ana gjeografike kemi pjesëmarrje edhe nga Izraeli I largët. Turneu mbahet sot në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në kryeqytet e në të janë regjistruar afro 500 sportistë pjesëmarrës. Natyrisht që sportistët shqiptar përbëjnë një pjesë të mirë të pjesëmarrësve, por për tej trojeve shqiptare në Kosovë, Maqedoni dhe Maltëzi. Këtë vit kanë marrë pjesë në një numër I madh konkurrentësh nga Greqia, Italia, Serbia, madje edhe nga Izraeli.